Të dashur miq, kam nderin që me mua në studio tani të kem dhe poetën Etleva Tafa nga Shqipëria. Mirëmëngjesin dhe ruar dhe mirë se na erdhe në studion ton. Mirëmëngjesi dhe mirësi u gjeta. Thash kam kënaqësi vërtet që të kem këtu në studio, vjen nga Shqipëria, ku do të flasim rreth botimeve të reja, por do doja që pak sa të ndalmi para se të kalojmë tek promovimi që do të jetë sot në Sirius. Në fillim në orën 6, që e ceket që do tjetë vërtet diçka më ndryshe, se si do tjetë më ndryshe, ndoshta nuk do i zbulon të gjitha, ka fundi bisedës, por me gjitha të paka shumë se qëfar do të ketë sot. Më bëri përshtypje shumë, në fakt më ka bërë përshtypje vëllimi poetik qyteti pa mur, ku keni spikatur dhe kjo të regon atë spikatin tënde të letërsisë bashkohore Shqipe. Si dhe po ashtu dhe rifekson edhe zotësin tuaj për një talentet të rallë, të shpresën, ndjenjave dhe frymëzimeve me anë të poezisë, Etleva. Dhe ajo çfar më ka bërë tjetër përshtypje është se në këtë vëllim vërehet një ndjenjë e dhembjes që ndjenjë një shqiptar për shqiptarin. Pa. Faleminderit. Më pëlqen që ta nisim me librin Qyteti pa mure, librin që un mendoj që ja kanë dedikuar Kosovës dhe është një gjë shumë e bukur. Të faleminderit në emër të kosovarëve. Faleminderit ju që më dhatë mundësinë për të shkruar, megjithëse do doja që të shkruarit në formë tjetër. Dhimbja dhe lëndimi që pati populli im, më dhimbte edhe mua. Po aq në shpirt sa dhe ju. Dhe do doja që edhe unë nëpërmjet asaj që unë kisha, asaj që dia të bëja më bukur, hodha vargjit e mija të shkruara në mbi letër dhe të botuara nga shpia botuse Buzuku, fal dasha mirësis dhe përkujdesis së Abdulla Zanelit, botuesit Abdulla Zaneli. Ishte një shtysë e tillë që mua më bëri të konceptoj dhe të formoj një libër të tillë. Që nga titulli Qyteti pa mure, do të thotë ne jemi një kom që nuk kemi mure. Ne jemi një. Edhe kur më pyetën përse zgjodha Prishtinën për faktin sepse mua nuk më duket në një ndryshim i madh mes Tiranës. Çdo banor i Prishtinës e ndjen veten si banor i Tiranës. Po ashtu dhe unë, një banor e Tiranës si në Prishtinë. Dhe kjo është arsyeja që vendose që sot të vish këtu dhe të promovosh edhe botimet tua. Po, e kam kënaqësi, ndihem shumë mirë. Ktu janë të gjithë gjërat e bukura, të gjithë dashuritë e bukura, të gjithë poezitë. Dhe kështu që është një lloj dedikimi për popullin tim, matan. Popullin tim jemi një, dy orë larg jemi. Dhe sërish tek para se të kalojmë tek votimet e reja Qyteti pa mur, shkrimet janë bërë gjatë viteve 98 dhe 99, pikrisht në kohën kur është edhe zhvilluar lufta qlirimtare në Kosovë. Po, është e vërtet, janë poezitë e shkuara ndër vite, poezitë në kohën e luftës, janë përmbledhur të tëra në këtë vëllim. Ishte vërtet një tronditje shumë shpirtërore, të cilën edhe vetë nuk e kuptoja që brenda organizmit tim po ulinte një ndjenjë pavarësie. Një ndjenjë e bukur që vërtet në ato kohë të tërë donim lirinë, të tërë donim pavarësinë, të tërë ne kërkonim. Por unë instinktivisht më erdhi që të hidhja në vargje këto ndjenja dhe nuk e holla kështu në mënyrën si jemi mësuar me marshe luftarake, me parulla, por me atë stilin tim krimtarit, me atë stilin lirik. Do të thënë çdo varg ka atë pjesën lirike dhe nuk ndjehet ai shumë formal, forma ushtarake, forma e kërkonim lirin. Kjo është gjithë motivi i librit të Qytetit pa mure. Lirin, lirin dhe në pamëvërsisht dhe arrita. Dhe është shumë, mos teme, çuditshme, me qenë se kjo është fuqia e poetit, nga se ju nuk ishit këtu për ta përjetuar atë, por vetëm në Kosovë është fjala, por atë keni vrejtur nga populli, nga jo ko, largimi, ardhja jonë aty, strehimi jonë për kudo që të mundim, edhe tja që bukur ke shkruar, dhe deta ishtë si kurse të ishe pjesë e saj dhe të ishe prezente gjatë asaj kohë. Po, unë pata nderin dhe privilegje më të madhë që të njohë një nga figurat më të rëndësishme të Kosovës, një hero, një mit, si që është Bekim Berisha, Abeja.
Dhe në përmjet ti unë njoha vërtet fytyrën e vërtet Kosovës, fytyrën e bukur, ma ishtë dashuri që aji ma të rëgante, ma ishtë për kujdesi që aji ma imponante për ta njohër Kosovën. Nëse në vizion dhe shikimet e mija Kosova ishte ndryshe, ishte me male, me kodrat e larta, unë në përmjet ti e pash shumë të bukur. Dhe pikërisht ndoshta ai libër, jo ndoshta, por shumë se vërtet ai libër dedikohet vërtet heroit Bekim Berisha Abea. Dhe kjo është ndarë në 4 vëllime? Në 4 cikle. Në 4 cikle, në faktën në 4 cikle mirë. Po, në 4 cikle, dhe janë të shkruara vargje për Bekimin, janë të shkruara vargje për popullin, për përditshmërin, për çdo gjë që mund të shqetësoj poetin. Poeti është ajo natyra që është më e dhimbshura, që i ka më në shpirt çdo gjë, për ditëshmërinë ai e shikon ndryshe, nga një këndvështrim komplet ndryshe. Kalojmë tani ana, është luftën. Po, e vërtet, jemi në paqe, jemi në paqe. Po, nga një dhe nuk duhet harruar, duhet të kemi në mendje. Po, dhe kemi mirë njohës. Jo, atë i kemi vigjilente, nuk harrojmë kollaj, nuk harrojmë letë. Por, kalojmë tek botimet e reja. Dhe tek ato që do të promovosh sot, si që përmëndëm edhe në fillim. Do më thënë, arsye e prurës ti me këtu është që unë dhe librave të mi është që zjodha Prishtinën, sepse libra përbotarë në Prizren, në shpim botuse Vertigo. Dhe nuk doja që jemi në këtë teritor, thash nuk po largom dhe promovimin po e bëj në Prishtinë. Në Hotel Sirus, në orën 6, promovojnë dy libra të Djela e Luleve, Tregimet të Zgjedhura, Tregimet të zhvilluara ndër vite, do më thëmë të publikuara dhe në librat e mërparshëm, thjesht kam bërë një përmbledhje të tregimeve dhe janë formuluar në këto libra, do më thëmë e Djela e Luleve, janë tregimet të shkruar me shumë lirizëm, me shumë epik dashurie, kjo është pjesa që unë ndjek, por edhe pjesa tjetër, realiteti që neve na shqetëson çdo ditë. Po ashtu edhe poezit, e zemra Akilit, zgjodha këtë titull, duke u nisur edhe nga mitet për cilët unë i kam shumë qef, i lexoj me ëndje. Zemra Akilit, do me thë, ideja është që një zemër ka pushtuar një thembër. Sa përkur tingon. Dhe poezit, edhe po këtu dhe poezit janë të shkruar ndër vite, të mbledhura dhe të botuara në këtë libër Zemra Akilit. Po plus dhe të rejat, kuptohet. Pa tjetër, pa tjetër. Plus dhe të rejat. Dhe qëfar me ndonë, si do të pritet nga lecuesi? Po që nëse shqijet janë të ndryshme, kjo është e pa diskutueshme. Por me ndonë do të pritet mirë, sepse këtu ka, në Kosovë ka shumë aktivitete letrare, jo se në Shqipëri mungojnë, por këtu i apin shumë rëndësi kësaj gjës. Ne imi më të ftohtë, ndoshta edhe lexojmë, ndoshta lexojmë më tepër, nuk mund ta them ose më pak, por ndaj këtyre aktiviteteve nuk kemi kaq shumë shpirt dhe kaq shumë përkujdesje. Ndërsa këtu i gjithë qyteti vjen në promovim të një libri. E vërtet është. Dhe kjo gjë mua më gëzon. Salla çdo herë është plot. Po, i gjithë qyteti gëzon, domethënë për botimin e një libri. Kjo gjë mua më ka befasuar shumë. Kështu që prandaj zgjodha edhe këtë pjesë. Është një pasuri goxha e madhe, pasuron vendin tonë. Çdo krimi. Po, nuk është të them vetëm në promovim të një libri, unë e kam parë çdo aktivitet që do të zhvillohet në Kosovë, të tërë qyteti vjen. Dhe kjo gjë më gëzon, më pëlqen. Pastaj është një festë në cilën unë do ta ndaj me miqtë e mi. Me lexuesit, me të gjithë njerëzit e mi këtu në Prishtinë. Do t'jetë me veçantë, thatë. Do t'a lini për në orën 6, sonte, 6 të mbrëmjes, apo... Po, kur surpriza, kur nisë diçka, thuat është dhe më e bukur. Atër, unë mendoj që do t'jetë një godë verë, e nisur, pasi poezia verën ka dashuri, carë fenja... Të mos pinë shumë që të më zdehen, të kjenë të qartë se që fanë bajnë e duart e tyre dhe me vëmëndje të lezojnë ato pjesë... Do më thënë, që nga nga moderimi që du të moderoj poetja Ana Kova nga Shqipëria, do ketë të tërë njerëzit eftuar, të tërë do jenë personaj dhe aktor kryesor, nuk do kemi nga këto fjalime që jemi mësuar të shikojmë gjithmonë, por do t'jenë të tërë të tërë të eftuar i do kemi mundësi të flasin fjallën e tyre, mënyrën se si më ka njohur, mënyrën se si njohim vlerat artistike të mijat, por dhe shakate e viteve, do t'i shprej. Vërtet e veçant, vërtet e veçant. Do t'ket shumë të eftuar, do t'jetë e hapur apo vetëm? Por mendoj që do t'jetë
Shumë. Unë kam ftuar të gjithë. E për mirë shumë. Mendoj që do të jetë shumë. Shpresoj të mos kesh haruar disa, se çdo herë njeriu sa shumë mundohet në këto raste të ftojë ata më të dashurit, është e pamundur që ndoshta ndonjë të harrohet, por jo qëllimisht. Atëherë, duke pasur privilegjin që jam ftuar që në mëngjes në misionin tuaj, miq të më falin nëse kam mbetur ndonjë pa ftuar. Të veshat të dalin, ka se kjo na ndodh të gjithëve. Kështu që jeni të mirëpritur, jeni të mirëpritur të gjithë. Një faleminderit shumë. Sa shumë doja që të kisha ndonjërin prej librave tani, por sigurisht pas ditës së sotme do t'i kem të dy vëllimet të t'i lexoj. Nëse dhe diçka na ka mbetur me qenë se të kemi arritur në minutat e fundit të bisedës, ka shpejt i kanë minutat. Me ju poetët sa shpejt i kanë këto minuta. Zdo fjale, fani aqë bukur, e shprejnë aqë bukur. Oh, ju falim derit. Në alini pa komente shpesh herneve dhe si prezentues. Po, shpejt dhe njerë, përmëndëm qytetin pamure, të dyja botimet e reja, po, qëfar ka në atë krimtarin? Ka krimtaria ime letrare, fillon me librin e parë Gjithsi e buluar në lot në vitin 1996, një libër i lauruar nga Ministria e Kulturës. Pastaj pason libri me tregime, Parfumi ndrohet. Parfumi ndrohet? Po, është një libër që vërtet ishte librimi i parë me tregime dhe këtë përri një... Më bën shumë kurioze, Parfumi nuk ndrohet. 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 Dhe shfar keni dasht të përmimet? Ajo është pjesë e tregimeve, do më thanë. A vetëm pjesë e tregimeve. A, se shfar më shkojnë më ndja, thua, se shfar mund të ndrohet. Të shfar mund të... Të gjitha ndrohen e dashur. Të gjitha ndrohen. Pas taj vjen libri Hja e flokëve tua, Simfonit e Leopardit, vjen libri A thua me ndonë për honën time, Tërsun, Një mail për Olimp, Qyteti Pamure dhe dy libra të rinj, E Diela e Luleve dhe Zemra e Kilit. Shpresoj që nga nesër do të kem të gjitha këto edhe në bibliotekën time. Sigurisht. Etleva, unë të falenderoj shumë që gjete ko e të ishe në programin e mëngjesit dhe po ashtu që zgjodhe Prishtinën dhe vendin tonë, dhe vendin tënë natyrisht kuptohet, vetëm dorë gjysmë largë nga Tirana. Tashmë janë pjesë e Prishtinës. E pa tjetër dhe që të promovosh këto dy libra. Shpresoj që të takohemi sonte. Pa tjetër, mirë ardhsh. Mirë u gjeta. Faleminderit. Faleminderit shumë dhe suksese. Faleminderit shumë nga ju. Këndruar të shikuesë, ndoqët e bisedën me të ftuarën e fundit për ditën e sotme, ndërsa ne vazhdojmë shpejt e shpejt edhe paralajmërimin e kronikës sportive. Prishtina është kampion i Ligës Ballkanike në basketbol, gjë që na ka bërë të ndjehemi vërtet jashtëzakonisht mirë dhe të mburemi. Wolfsburgu dhe Dortmundi do të ndeshën në finalen e Kupës së Gjermanisë, fitoria kundër Leicester City të ofron Chelsea tek titulli i pestë. Albesini fiton etapën e dytë të garës Tour de Romandie.